Njeri u arron idealet e vërteta të ka skuqe. Nuk e bon vetëm e juaj të gjë. Po thuaj se të gjithë që e pyse se diku e kargarda i përpiqet të gjithë një fakt në e kaluar e jetës ti. As kushit. Emrat e personazheve të marra nga mitologjia greke, Penelopa, Ulixi, Antinoi, Kalipso, Eurimaku, por subjekti është aktual. Në thëmej të pashë sonë që ndronë e i. Dhe lërësia, dhe të mësë e shtonë ma dështë. Njerëzit në nëpetë punë e pushtetit nuk njojnë asgjë përveç se interesat personale të tyre. Ata lënë në ares, miqt, shoqërinë dhe gjithë shka. Dhe ta me shumë të gjithë fakte që i tuashin, është gati para që të i shumë e ndoni. Mos e besoni, nuk është ai. Kushe di që farpanu është të i vika të fru. Kushe di që ka të europej. Nuk është ai. Mos e besoni. Antinoi, një ish luftotar lirie, roli cili vjen nga Besmir Bitraku, paraqitet si askushi në kërkim të vetvetes. Është koha ku herojnë të vërtet janë askushi. Dhe ata që nuk duhet jenë, ose ata që kanë humbur rrugës, që janë bërë rrugës askushi, janë në pozicionet më që nuk duhet jenë. Ne jemi në tjertë, mjeshtër të paqës. Ku ti me siguri do në ti e shkeq, përndaj edhe nëse jeti, ikë. E dashura e askushit është Penelopa, roli së cilës luhet nga Eralda Çaushi. Penelopën e kemi shqiptare. Kemi të bëjmë një karakter i cili ka humbur dashurinë e saj përpara 7 vjetësh dhe i rivjen dashuria, i rilind dashuria, personi i cili ka vdekur vjen në vendin, në qytetin e vet. Të tjerë aktorë në dramë janë Gjeni Fama me Urimakun, Gjergj Doçi, Edmund Halili dhe shumë aktorë të tjerë, të cilët vinë në rolet e klonëve. Drama Askushi me regji të Bashkim Hoxhës solli një ansambël të vërtet ngjyrash që të mbajnë frymën pezull gjatë gjithë shfaqjes nga skena në skenë.